Kryetari i Odës Ekonomike të Kosovës, Safet Gërgjalion, nuk është i kënaqur me nivelin e mbështetjes nga zyra Bashkimit Evropian në Kosovë. Ai thot hapta se OEK është i hendikepuar në shumë projekte të bashkëpunimit dhe partneritetit ekonomik me Serbinë, pikërisht për shkak të qasjes jo aktive të shefit të kësaj zyre Samuel Zhbogar. Për Tribuna Channel, Gërgjaliu përkujton se që nga viti 2013 ka pasur takime permanente për të identifikuar sfidat, për të zgjedhur problemet dhe për të ndarë ekonominë nga politika. Në këtë drejtim, sipas tij, janë arritur rezultate të shumta. E gjithë kjo ka rezultuar me tri marrëveshje ekonomike që janë nënshkruar mes dy odave ekonomike. Shqesus ka qenë fakti që kërkush nga zyra e zotit Zhbogar nuk ka pa të arsyshme të pak të në ta përshëndesë, do të një aktivitet të tilë e cili bëhet mu për ditën Evropës, institucion cilin e përfaqëson ai në Kosovë. Dhe kur krejsa a i shohet edhe fakti se është nëshu një marveshe bashkëpunimit, ose një marandum bashkëpunimit për këmbimin e oficerve për informata dhe për qështje ekonomike, që një përfaqësu si Odës Ekonomike të Kosovës të vendoset në zyren Delisë në Beograd, dhe nga Beogradit të vendoset një përfaqësu si Odës Ekonomike të Sërbisë në zyren Delisë të Sërbisë në Prishtinë, dhe ende nuk është realizu, dhe këtu ka të bëjmë një hapsirë që do të aketë një tavolinë, një kompjuter dhe një printer, atër paramendoni se sa është i gatshëm, do thotë, zoti Zhbogar që të ndihmoj këtë proces. Gërgjaliu thot se vendet e Ballkanit duhet ta intensifikojnë dialogun dhe partneritetin dhe duhet të eliminojnë barriera që i pengojnë bizneset. E pa mundur të jemi partner të mirëfillt me vendet aktuale në Bashkimin Evropian në qoftë se ne nuk i zgjedhim gjitha këto barriera mes veti. Dhe si mund të zgjidhim këto barriera pa dialog dhe pa një bashkëpunim të mirëfillt, kemi pritë dhe kemi menduar që do të kemi mbështetje nga zyra e Bashkimit Evropian në Kosovë, por jemi të vetëdijshëm dhe dëshmitar të një realiteti që ata mbështesin projekt shumë të tarë. Por çka jemi falënderues, mi po në këtë drejtim sa i përket dialogut mes dy odave, jo vetëm se nuk e kanë mbështetur, por ndoshta në mënyrë indirekte shumë më tepër kanë qenë pengesë që kanë qenë mbështetur. Gërgjaliu tregon se ka adresuar kërkesa për mbështetje për projekte të ndryshme, mirë po deri më tani nuk ka marrë kurrë ndime.